Mirëmbrëma, shikues nderuar, mirëserdhët në magazinin informative 21 Live News. Pason tani një përmbledhje shkurtër e lajmeve. Derbi i futbollit ndërmjet Trepçes dhe Prishtinës është ndërprerë para kohe pas rrahjes mes tifozëve të dy grupeve, Torcidës dhe Prisave. Sfida mes Trepçes dhe Prishtinës është ndërprerë në minutën e 21, kur rezultati ishte i barabartë 0-0. Pas kësaj ekscesi, ndeshja nuk ka vazhduar. Tifozët e Torcidës me këtë rast kanë sulmuar edhe ekipin e Radio Televizionit 21, duke dëmtuar veturën zyrtare të televizionit tonë. Policia e Kosovës bërë të ditur se gjatë 24 orëve të fundit ka arrestuar 23 persona të dyshuar se janë përfshirë në vepra të ndryshme penale. Policia po ashtu thot se ka shqiptuar 835 zgjova për kundërvajtje në trafik. Komedia Fluturimi mbi Teatrin e Kosovës e autorit Jetron Eziraj është duke u inskenuar në Teatrin Shtetëror të Stambollit, kuadër të repertorit 2014-2015. Premiere e shfaqjes do t'jepet më 7 tetor, ndërsa gjatë muajt janë prapar 14 shfaqje. Komedia në turqisht është përkthyer nga Seven Çehver, e cila ka përkthyer shumicën e veprave të dramaturgut kosovar Jetron Eziraj. Përfshirja eventuale diplomatëve ndërkombëtarë në Kosovë në krimin e institucioneve të reja kohëve të fundit është aktualizuar, ndonë se ndërkombëtarët deri tani janë përmbajtur nga deklarimet për ndërhyrje. Mirpo, deklarata e shefit të zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbogar, se mund të jepen rekomandime për zgjedhje së më të shpejtë situatës krijuar, kanë nxitur reagimin e subjekteve politike. Për vetëvendosjen, ky është sinjalizim se ndërkombëtarët do të ndërhyjnë në zgjidhjen e krizës politike në vend. Por përfaqësues të PDK-s dhe LDK-s këtë deklaratë shohin vetëm si miqësore, me që sipas tyre nuk ka nevojë për ndërhyrje pasi ekziston zgjidhja. Ne vetëm mund të rekomendojmë që të bëjnë një zgjidhje sa më shpejt që t'jepë mundshme. Kjo deklaratë e shefit të zyrës së BE-s Zhbogar konsiderohet si sinjal se ndërkombëtarët mund të ndërhyjnë në zgjidhjen e ngërçit politik, i krijuar për më shumë se 100 ditë. Kështu mendon deputeti i vetëvendosjes Visar Ymeri. Kjo ndërhyrje e faktorit ndërkombëtar është përherë si mundësi, po edhe mendoj që deri tash faktori ndërkombëtar nuk është që nuk ka ndërhyrë në të këtë proces që ka ndodhur prej fundit të zgjedhjeve deri sot, po çka është më rëndësi të përmendet tu është që subjektet politike të Kosovës tashmë kanë zgjidhjen, dhe kjo zgjidhje po pengohet nga kryenësia e një subjekti politik. Por ndryshe mendojnë përfaqësues të PDK-s dhe LDK-s, të cilët konsiderojnë se nuk bëhet fjalë për kurfar sinjali të ndërkombëtarëve, por vetëm përqasje miqësore ndaj procesit për një zgjidhje sa më të shpejtë. Është një rekomandim miqësor që të ecim përpara, që partitë politike mos të veprojnë në mënyrë bllokuese, por të jenë të hapura, konstruktive, të respektojnë legjislacionin në fuqi, kushtetutën në Kosovës edhe të gjejnë një rrugdalje të gjithë së bashku. Rekomandimi që zgjidhja të gjendet sa më shpejt nuk është ndërhyrje në vetvete, është një këshill që bëhet me qëllime të mira dhe ne mirëpresim atë sepse pajtohemi edhe me Zotin Zhbogar edhe me përfaqësuesit e tjerë ndërkombëtar në Kosovë që është esenciale që zgjidhja të gjendet sa më shpejt. Por cila është zgjidhja më shpejt që mund të gjejnë partitë politike pa pasur nevojë për ndërhyrje nga faktori ndërkombëtar, derisa bloku këmbgul se topi është e PDK-ja dhe siç thon kryeneqësia e saj për të lëshuar pe. PDK thirret në akt vendimin e gjykatës kushtetuese. Numër 1 është respektimi i kushtetutës, legjislacionit të fuqi. Nuk është kjo punë qefësh, është punë e instalimit të praktikës së respektimit të kushtetutës ligjeve. Në momentin që PDK-ja e pranon këtë realitet të mos gjetjes së partnerëve në atë moment brenda ditës edhe mund të konstituohet kuvendi dhe pasaj shumë shpejt të procedohet me zgjedhjen e qeverisë. Për ndryshe, topi është e PDK-ja. Kjo marrëveshje edhe rrugtimi drejt themelimit të institucioneve të reja, pra qeverisë të reja, është domosdoshmëri për të cilën Kosova nuk ka kohë të presë më shumë, pra e vetme pangesë që është këtu është Partia Demokratike e Kosovës. Ditë më parë, shefi zyrës së BE-s në Kosovë, Samuel Zhbogar, përsëriti se nuk do të ndërhyjë në politikën e brendshme të Kosovës për të tejkaluar ngërçin politik, por vetëm të japin rekomandime për të zgjidhur sa më shpejt situata e krijuar.
Kryeministri në detyrë Hashim Thaçi në një postim në Facebook ka shkruar se themelet e qeverisë së ardhshme do të jenë transparenca dhe llogaridhënia. Thaçi me këtë rast premton angazhim personal për rritjen e demokracisë dhe përmirësimin e shërbimeve publike. Këto komente Thaçi i bëri me rastin e ditës ndërkombëtare për drejtësi për të së drejtës për të ditur. Antari Këshillit të drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, Halit Krasniqi, thot se pa marrëveshje mes dy partive më të mëdha politike, nuk do të ketë krye parlamentar as në seancën konstituive të dytetorit. Madje Krasniqi thot se pa marrëveshje nuk do të mund të marrë vota, po që se do të votohe edhe për Skënderbeun e Ademjasharin. Prandaj ai ka kërkuar të arrijet një marrëveshje para se të shkohet në vazhdimin e seancës konstituive. Presidentja e Republikës Ativete Jahjaga javën e ardhshme do të zhvillojë rundin e dytë të diskutimeve me liderët për tejkalimin e ngërçit politik. Sipas këshilltarit të presidentes Arber Vllahiu, takimet pritet të realizohen para vazhdimit të seancës konstituive. Mirpo pavarësisht zhvillimeve që mund të sjellë ky rund i ri bisedimesh, zyra e presidentes vlerëson se u mbetë deputetëve dhe liderëve të partive parlamentare që të ofrojnë zgjidhjen për daljen nga kriza. Mundësia që presidentja të drejtohet prap kushtetuese sipas Vllahiut përjashtohet si opcion, me që, si shverson ai, kjo procedur ka përfunduar me përgjigjet e mëhershme që ka dhënë gjykata kushtetuese. Njohës të çështjeve të kushtetutës së Kosovës konsiderojnë se Partia Demokratike e Kosovës duhet lëshoj pe në rasin në seancën e sëntës nuk arrin të siguroj votet për krye parlamentarin. Profesori Riza Smaka thot se gjykata kushtetuese do të mund të sqaroj vendimin e saj në mënyrë që as kusht mos ketë dilema. Në anë tjetër, Albert Krasniqi nga Kipredi mendon se zgjidhja mund të gjendet në rast se bloku LDK-a, Akonisma dhe Lëvizja Vetëvendosje do të votojnë kandidatin e PDK-s për krye parlamentar në mënyrë që pasaj t'i hapet rruga formimit të qeverisë. Një nga hartuesit e kushtetutës së Kosovës, profesori universitar Riza Smaka vlerëson se Partia Demokratike e Kosovës, pas seancës që pritet të mbahet të enjtën, duhet të lëshoj pe nëse nuk arrin të zgjedh krye parlamentarin. Si pas ti është parim demokratik, që nëse nuk arrini pari të mbledh votat e nevojshme, këtë duhet të aprovoj një parti ose koalicion tjetër. Në qofë se do të deshtonte, gjithë një flasim me teza hipotetike, atëhere do t'ishte e rendit, e do t'ishte në harmoni me moralin politik edhe me interesin e përgjoshim, që të akordohi koalicioni para zgjedhor me këtë pas zgjedhor, që këta ta propozojnë kandidat përkacisht ta preferojnë e ta propozoj koalicioni para zgjedhor kandidatin. Por ndryshe mendon Albert Krasniqin nga Kipret. Ai thot se bloku LDK-a, Akonisma dhe Vetëvendosje duhet të votojnë kandidatin e PDK-s për krye parlamentar, në mënyrë që ata më pas të formojnë qeverinë e re. Krasniqi thot se neni 127 i vendimit të gjykatës kushtetuese u alejon debatin deputetëve në seancën konstituive. Do duhet ta votojnë, do duhet ta votojnë kryetarin e nga ratë e PDK-s, atë çfarë mund ta bëjnë nëse vetëm lëshohen në marrëveshje me PDK-n, është që të zgjedhin në mesin e kandidatëve të PDK-s që të propozojnë dikën që është më i përshtatshëm dhe nuk është ndonjë militant fanatik i mbrojtjes interesave të një subjekti caktuar, por një person i cili shihet më i përshtatshëm edhe nga ana e bukut. Por në këtë drejt PDK të hek dorë qysh në herën e parë për të propozuar kandidatin për kryeministër. Smaka e Krasniqi kanë mendime të ndryshme edhe sa i përket sqarimeve shtesë që eventualisht mund të kërkohen nga gjykata kushtetuese rreth vendimit të saj për çështjen e kryeparlamentarit. Kjo do të ishte ndoshta një mënyrë e mirë që do të shkonte në favor të shpjegimit më të plotë në mënyrë që të hiqen dilemat një herë për gjithmonë. Se arsyetimi nuk është aplikativ. Arsyetimi shkon në justifikimin e dispozitivit, a dispozitivi i aktgjykimit është i cekët. Rikthimin në gjykatë kushtetuese do të besoj që gjykata nuk do ta marrte prapë në rishqyrtim një lëndë për cilën vetëm ka dhënë verdiktin e saj. Plus që nuk duhet të ketë parasysh që gjykata nuk zgjedh problemet, nuk është plotësues i kushtetueses, ajo e bën interpretimin pastë asaj çfarë është dhënë. Për mua vendimi i gjykatës është i qartë, pavarësisht që ka pika me të cilat shumë më ngani mund të mos pajtohen, por mendoj që vendimi është i qartë dhe nuk ka nevojë për qartësime shtesë në këtë rast.
Java e ardhshme pritet të qartësoj se si do të rrjedhin gjërat rreth krijimit të institucioneve të reja. Edhe presidentja e Kosovës pas kthimit të saj nga SBA-t ka paralajmëruar një takim tjetër në mes të liderve në përpjekje të gjetjes së një zgjidhjeje. PDK e bloku ndërkaq vazhdojnë të insistojnë se u takon posti i kryeparlamentarit dhe se nuk do të heqin dorë nga kjo e drejtë. Kosova është promovuese paqes dhe fqinjësisë së mirë në gjithë rajonin dhe posunon në përmbylljen e procesit të antarësimit në të gjitha organizatat ndërkombëtare. Kështu deklaroi presidentja e Republikës së Kosovës, Sativete Jahjaga, gjatë takimit që pati në New York me sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Evropës, Thorbjørn Jagland. Përsa presidenti i Shqipërisë, Bujar Nishani, i cili po ashtu po qëndron në New York, mori pjesë në darkën tradicionale të Federatës Panshqiptare Vatra me qërast dhe kuroi këtë shoqat me urdhrin e flamurit për punën dhe aktivitetin kombëtar dy shekullor. Presidenti Nishani dekuroi me titullin nderi kombit, kryetarin e nderit të shoqatës Vatra, Agim Karagjozin dhe kryetarin aktual, John Buçajn. U bë përurimi i shtegut të hekurt në Gryk Trugovës, projekt ky që cilësohet si tetë rëndësishëm për zhvillimin e turizmit në komunën e Pes. Shtegu i vetëm i kësaj natyre në Balkan dhe gjendet në Gryk Trugovës. Via Ferrata për ndryshe shtegu i hekurt u kompletua dhe përurua të djelen nga autoritetet komunale të Pes, të cilat e cilësojnë këtë shteg si tetë rëndësishëm për të promovuar turizmin në këto vise. Në Via Ferrata, si projekt për zhvillim të qëndrueshëm turizmit dhe për promovim të bjeshkëve trugoves po dhe hapsirave këtu përreth për me zhvillu turizmin të ardhmen. Besojmë se do të jetë një hap i madh në drejtim të zhvillimit të turizmit edhe të ardhjes sa më shumë turistëve në komunën e Pejës. Menaxheri i projektit Virtut Gacaferi bëri të ditur se lartësia e këtij shtegu është mbi 300 metra dhe është një atraksion turistik i cili ndoshta duket shumë i rrezikshëm, por në gjallë shumë adrenalin. Via Ferrata është e gjatë mbi, dhe më thonë alëcia është mbi 300 metra, ndërso në alëcia që lanë gjitësh me shkolla është rrëth 100 metra. Më përkëthimi bjen shteg i hekurt, është një atrakcion turistik, i cilin do shta duket shumë i rezikshëm dhe në gjallë shumë adrenalin, por me gjitha të është një gjë që la mund të bëhet nga se cili personi. Se cili personi cili është në gjendë normale fizike, që nuk ka frikë nga lartësia, mund të vizitoj këtë shteg. Komuna e Pejës kishtë ndarë mjetër rrëth 20.800 euro, ndërsa Trento 7.000 euro, që kam bërë të mundur finalizimin e këti shtegu. Shtegu i hekurt është realizuar në dy faza. Zjarfikës nga Prishtina morën pjesë në shënimin e 92 vjetorit të zjarfikësve të Turqisë në një ceremoni që u mbajtë në Bursa. Pas binjakzimit të organizatave homologe, zjarfikësit nga kryeqyteti Kosovar pritet të përfitojnë ndihma konkrete për avancim profesional dhe kompletim të makinerisë për shuarjen e zjarrave. Në Bursa të Turqisë u shënua për vjetorin 92 të ekzistimit të brigadave të zjarfikësve. Në këtë manifestim mori pjesë edhe një delegacion nga brigada e zjarfikësve të Prishtinës. Pas manifestimit ata u dakorduan për vazhduar bashkëpunimin e fushën e trajnimeve dhe ndihmës me mjete motorike për fikjen e zjarrave në terrena të vështira. Komandanti i zjarfikësve turq tha se ndihma për zjarfikësit e Kosovës nuk do të mungojë. Kosova Gjumreti. Kemi kënaqësinë që në këtë përvjetor të zjarfikësve turq po merr pjesë një delegacion nga Kosova. Pas binjakzimit do të shkëmbejmë përvojat e bashkëpunimit në fushat e trajnimeve dhe ndihmës në teknologji informative dhe të automjeteve për intervenime në terrene të vështira. Së shpejti do ta vizitojmë Prishtinën dhe do të shohim se për çka kanë nevojë zjarfikësit për të dhënë kontributin dhe përvojat tona. Në anën tjetër, komandanti i brigadës së zjarfikësve të Prishtinës falendroi organizatën e zjarfikësve turq për mbështetjen në fushën e zhvillimit dhe koordinimit të zjarfikësve për intervenime të sigurta. Morën mbështetjen e tyre se ndihma nuk do të mungoj, por do të shkëmbejnë përvoja edhe në shkollimin e kuadrave për zjarfikës. Sa i përket aspektit profesional gati të afërt, sa i përket aspektit teknik, jemi shumë larg zjarfikësit e Kosovës me zjarfikësit e Bursës. Shpesoj do të kemë ndihmë edhe në aspektin e profesional ose të trajnime, edhe në aspektin e
maçineris dishka në çopse kanë mundësime në ndihmu neve zërfiksave Prishtines edhe të Kosovës. Që mas një muje, gjithë se bono ketë bashkëtë, e me punu bashkëpunim, mi në më shërë që që jam shërëm kënaqëm, veç mas borit, veç me orë për Kosovës që i nukëtë, na jemi të kënaqëm shumë, ere Kosovës, ere shumë ketë dhe selam. Në manifestimin për shënimin e 92 vjetorit të zjarëfikës dhe Turqë, u prezentua teknologjia e re motorike për fikën e zjarëve. Është hera e parë që zjarëfikës nga Kosova marrin pjesë në një manifestim të tillë. Rëth 1000 ciklistë u nisën sot nga Vushtria në një tur të shkurtër në për Kosovë për të promovuar si shtan trashëgimin ton kulturore dhe natyrore, transportin jo motoristik dhe mbrojtjen e ambientit. Ky aktivitet që cilësohet më shumë si kulturor do të përfundojë në liçen në Batllavës me një koncert të rock grupit Jericho. Para kalasë e qytetit të vjetër të Vushtris ishin mbledhur qindra ciklistë nga anë kënd Kosova për të marrë pjesë në aktivitetin Tour de Kultur i cili këtë vit organizohet për të shtatën herë. Është hera dytë që po marr pjesë dhe po marr pjesë që të kontribuojnë në kulturën e Kosovës dhe të zbulojnë vendet kulturore të Kosovës. Kisha pasur qef me dalë gjithë popullota në ciklizëm, sepse edhe vëroj sportin më të mbajkë, edhe kisha posë qef dëshirë me dollë të gjithë. Ty u shëshnu me këta djemë të rije dhe asë, edhe na shojmë edhe e njohëm Kosovën edhe ma mire dhe i shojmë edhe vendet e cilat i kemë shumë të bukra. Po, qëllimi është për promovimi i trashëgimisë kulturore në Kosovë, një ma mërë menjë një qëllim shumë i mirë. Është hera dy që po marë pjesë, dhe më thonë viti dytë, po më përqenë shumë organizimi i mirë. Drejtori i organizatës qeveritare suedeze në Kosovë, Trashëgimia Kulturore pa Kufi, Sali Shoshi, shpjegon arsyet e organizimit të këtij aktiviteti gjatë muajit shtator. Ky aktivitet është një përzirje mes ditëve trashëgimisë evropiane që organizohet gjatë muajit shtator në gjithë Evropën e që promovon trashëgimia kulturore, edhe ditës së mobilitetit që i kushtohet transportit jo motorik, të me thonë bicikletave. Ne këtu në Kosovë kemi mëndu që ta kombinojmë këto dy ngjarje që ndodhin në Evropë për mes një shëtitje me bicikleta, ne për monumente të rashimis kulturore, po dhe ne për natyrë. Si pas koordinatorit të projektit Tour de Kulture në Stoska, kjo aktivitet ka tri qëllime kryesore. Tour i kulturore ose Tour de Kulture, projekte, është viti 7 që organizohet dhe janë tri qëllime kryesore. Promovimi i trashëgimis kulturore, promovimi i transportit jo motorek edhe promovimi i mbrojtjes ambientit. Edhe kryetari i komunës Vushtris Bajram Mulaku konsideron se ky aktivitet është shumë i rëndësishëm për promovimin e kulturës. Ta tri, po dhe qytetarët e Kosovës, gjithandej ndoshta edhe më gjan, ta njohin Vushtrin, të njohin elementet e trashëgimis kulturore që janë objekte të rëndësishme që është Kalaja se po më është Amami, është Ura e Gurit, po dhe ta njohin Vushtrin transformimin e saj pas luftës që u bë. Pjesëmarrësit në Tour de Kulture u nisën nga qyteti i Vushtris për të përfunduar aktivitetin e tyre te liçeni i Batllavës me koncertin e rock grupit Jericho. Kronika në vim ka në fokus objektin e bibliotekës së re në Prishtinë, ndërtimi së cilës ka filluar në vitin 2010 në afërsi të shkollës fillore Xhemal Mustafa në lagjen Dardania në kryeqytet. Objekti ishte para parte filloi punën në vitin e kaluar, por ende nuk i ka hapur dyert që nxënësit të mund të hyjnë e të lexojnë. Madje kjo gjë vetëm se po shkon e zvaritet pasi që ende nuk është bërë inventarizimi dhe sipas komunës së Prishtinës është bërë vetëm pranimi teknik i objektit. Ndërkaq nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë u tha se bibliotekat në komunën e Prishtinës nuk janë në përgjegjësi të kësaj ministrie. Sipas ligjit për biblioteka, bibliotekat e komunave janë në menaxhim të komunave, biblioteka kombëtare është në menaxhim të Ministrisë së Kulturës, ndërsa ajo universitare në menaxhim të menaxhmentit të universitetit. Vlera e kontratës së nënshkruar me 29 shtator të vitit 2010 nga qeverisja e kaluar për këtë objekt ka qenë prej 1.502.443 euro, ndërsa më pas edhe të një aneks kontratë me vlerë 150.132 euro. Aneks kjo kontratë nënshkruar me 12 prill të vitit 2012, kurse punët në këtë objekt kanë filluar me 3 gusht të vitit 2010.
Ndryshe, ky objekt është financuar nga Komuna e Prishtinës dhe është ndërtuar sipas projektit të hartuar nga byroja e projektuese. Sot ishin në program tri takimet e fundit të xhiros së 7 Raiffeisen Superligës së futbollit. Takimi derbi ndërmjet Trepçës dhe Prishtinës u ndërprej në minutën e 21 pas hyrjes së publikut në fushë. Në dy takime tjera u arritën këto rezultate: Ferizaj Besa 0-1 dhe Vllaznimi Ferun e Keli 0-0. Dy takimet të xhiros së 7 janë zhvilluar të shtunën Llamkos Kosova e Trepça 89. Kam barazuar pa gola, kurse Drenica është mundur në stadiumin e saj nga Istogu me rezultat 2-3. Takimi i parë zhvilluar të premte ndërmjet Dritës dhe Hajvalis ka përfunduar me rezultat 1-2. Po shihni hartën meteorologjike të Kosovës. Nesër parashihet që me vendin tonë të mbaj mot kryesisht i kthjellët, dhe me temperatura maksimale deri 21 grad Celsius. Në kryeqytet do të ketë diell, temperatura do të arrijë deri në 18 grad Celsius. Moti i ngjashëm do të mbajë edhe të martën, të mërkurën dhe të enjtën, ndërsa të premten do të ndryshoj moti dhe do të ketë rriga lokale shiu. Moti ngjashëm do të mbajë edhe mbi Shqipëri. Temperatura maksimale 27 gradë në jug. Edhe Maqedonia do të përshkohet nga mot me diell dhe me temperatura maksimale deri 24 gradë Celsius. Ndiqni hartën ballkanike dhe evropiane të motit. Ju falenderojmë për moment, ju urojmë të kaloni qasët këndshme në vazhdim të programeve tona. Mirëmbrëmje.